Se s'dëgjon tani, se bën ajo, nuk dëgjon. Ka parë këtë gjë? Okej. Të pa e dy dje të veshur kështu, tha, sulm frontal sot. O, haj, o do të hajmë. Se si shpjegohet? Ajo është, po se, po plus edhe me Lorin, s'është se e mban mirë, ka mësuar stilin tënd, e mban mirë me gjithë tani. Unë e mbaj mirë sepse unë mundem, e përballoj, unë e kaloj, u zura me ty sot, nesër vjen ditë e re, nuk kam, po do të debatojmë, unë jam për të sqaruar, nuk jam për të therrur. Nuk është, kam mësuar stilin tim, nuk. Tani kur e zihet me gjithë shpinë, më kështu. Po, jo, po kur pëlqen një person, gjen çdo mënyrë që ta sjellësh te vetja. Po. Vlen edhe kjo e Jozit. Po pra. Se bashkë kemi qenë në po thanë atë tani, po. Është edhe pjesa që mund të jetë ndjerë në rrezik. Televotimi i fundit që kemi qenë unë Pirosi. Jo, do e bënde më përpara. Do e bënde më përpara. Do e bënde ato ditë. Nuk e ka bërë ato ditë. E mbaroi Amberi. Ua. Yll. Hajde vetull shqipojnë, shumë bukur. Po mua shumë bëjnë të më heqin tani dhe ato që më kanë ngelë. Ja, e ja kërkuam Rominës dhe të pason të që preshëve. Ja kërkove ti Rominës, po unë... Ti ma kërkove mua. Ne. Dajna? Ja ka qarë vetëm. Kjo është vetull. Jo, kjo. Po më ti e ke, të e ke më lartë se sa unë. Është inatçi dhe xheloze. Dhe territoriale, tokë e zanën, thot për mua. Më kupton? E, Amber, ço, Amber, çfarë bën këtu? Se çfarë ka, mos ka gjë të keqe. Jo, mund t'ju ulesh. Ku di unë kështu? Ke me varbona unë bicikletës po e jep. Ne. Na shumë po tani, ja më thuaj, ç'duhet të bëj? Ç'duhet të bëj? Kam shok. Ç'duhet të Jo bëj? si Roza. Amo lere Amberin. Ora mirë. Si ja bën Sinqerisht Rozana domethënë mund ta bëj. Ti! Jo. Rozana Radi, ke denigruar femrën shqiptare. Figurën e femrës shqiptare. Thuaj, fol Valbona. Rozana Radi! Po, dhe kjo kur ja bën Rozanës ashtu. Po jo. Rozana. Rozana Radi. Ke dhe, e, pe që bërë mbrëmë? Është e sëmurë mendore ajo. Është, kaloj, kaloj. Ola, jo, mos ik, çe ikën? Po vi, po merr kjo Amberi. Po, a shoqja jote, Ola. Fillove ti prapë me këto. Mos gjuaj se ka tjetra piskatore në me një sy. Në rirat. Aman, këtë Laertin duhet ma bë shumë të bukur. Një, mos, dëgjoj, dhëm shumë? Jo, do ta provoj një fije, si ke heq asnjëherë. Si ke pas parë kurrë. S'kam bërë unë gjithë fytyrë asnjëherë. Okej, do ta heq një fije, më thuaj nëse e duron për ndryshe. Po më, po, si se duron ky. Po, mo, po. Durueshëm, po. Asgjë s'është kjo, mo. Ashtë, ashtë. Po ku di unë se kam bërë ndonjëherë, thash kush e di se... Pulcohet pasaj, ua, çfarë më bët? Jo, unë di që s'ma bën keq ti. Kjo është hataja, ku vajte? Ja, këtu jam. Këtu jam. Jo, jo, po e bëj për këtë, jo për ty.